Zotri. Dhe i kena jetu me shpresë që po bëhet më zvisër se zvisra Kosova, fatkesisht udhëhecia shqiptare, kriminele, e shkelen gjakun, e shkelen njërsen e punëtorëve trepqes që minatarët janë krenari, janë krenua me qëndresën e ty në Evropë, bote, fije, fije, janë dekë para lufte uni në kushte shtira, edhe në luft, edhe mas luft e po desin, udhëhecia si kanë konsiderat atë krenari, atë qendres, atë trimni tyne, të po shëq, nuk e përmenin kur, e nuk mujmë se na ka pa vyjmë i pas kushtet ma mirë se në Zvicër. Ty të bjenë me shku në qendra shëndetsore, pse si pas te nuk regulohet situata, ose shërbimet nuk ofrohen ma mirë? Po jo, vlo, qaj që shkan aty e shfrydzën, e korruptën, e hanë që atë që parashet dikush më bo për mirësim shëndetin. Kur udhëhecia e hanë njërësën, dinarin, e shëndetsisë, krimi as i qëtnikve nuk është se viktimave aty dhe pacienta me o hungër, me o muhu drejtat, është më shërt me nalëshu të ka që po bonë, se limo, pëse së bonë, pëse po i hanë, po i vidhin, se që është bonë, po rëko bonë, po bonë mrena një afati, një vjetë, dy vjetë, katër vjetë që milioner bonë të brëvlo, milioner duhet më bonë me nere me ftyrë, 500 vjetë me jetue, a një shtire ko. Ka për 4 vjetë për bonë, veç për që ta, se ka pos mundësi mu bo. Së për donë me punu për zotin e për popull e për gjak që e dirë, e të kupum që e në kone masakra që e në bonë. Nuk për donë vlo kush me shkua ne, veç për interes personal. Shkelet interesi për gjithë shumë, për interes personal hajme dhe për neve. Poj, Allah hajme ku drejtën e veç që në ka falë, se të në zotit jemna. Martë hak në ta, pa u përpjek për neve që apëvujnë pe tyne, e neve në pështoft e në rujt, atyne jo është hakon, qyshe merituin, jo ma tepër. Shërbime shëndetësore janë të nëse, më thadha kolega ma parë që këqyrin interesat personale e jo shëshnore ma tepër. Shumë se në shkujnë në privat, qabin për donacionë, për jasë, unë kisha kretë funksionën në private, e jo në populatë atyne që ka u, por në private ma shumë. Qaj është pengesa e shëndetësisë të unë në Kosovë. Që nuk qyret e shëshnisë, po qyret privat. Ne kemi pas një rast që ka shkuve e syve që murë aparatin e që e mbëjë qëtërnë. E shumë rast të tjera që shkujnë dhe përtojnë private se për me fitu lek. Qa e në pyjtë? Po, largë jenë shumë, se te hupin. Qyre i lasët i prunë aty edhe shkuën i lasët. Qka erë dhe shkuën, me sytë mi shkuën aty shpejnë. Edhe shkoj me ronë krevet, asë që i bellom, një dy qarëshofa, mu ka hidhë me anja vetë, me penzim i blisa, që ati kreveti. E tri ditë në e ta i dhe shpejnë. Situata është të tillë për shkak jo vetëm në sektorin e shëndetësisë, por në gjithë sektorët tjerë, për shkak të mungesës së sundimit të ligjit dhe për shkak të keqpëdorimit të parasë publike në vend. Unë mendoj që qeveria dhe institucionet shtetërore duhet të fokusohen më shumë në ruajtjen e buxhetit të Kosovës dhe me ruajtjen e këtij buxheti atë do të ketë buxhet mjaftueshëm edhe për shëndetësinë, po ashtu duhet kërkohet edhe rritja shkollës së përgjithësisë nga ata që merren me këtë çështje.